Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Temperaturat e larta të regjistruara gjatë ditëve të fundit në Durrës do të pasohen nga ditë edhe më të nxehta me temperatura edhe më të larta. Qyteti Durrësit ashtu si gjithë vendi edhe gjatë javës e ardhshme pritet të mbetet në ndikimin e një mase ajrore me origjinë afrikane. Kjo do të bëjë që termometri të regjistrojë temperatura edhe më të larta se sa 38 gradë Celsius. Në këto kushte zgjidhja vetëm mbetet që veçanërisht gjatë orëve të mesditës njerëzit të shmangin dalje në rrugë. Qyteti Durrësit ashtu si gjithë vendi këtë fundjavë ka njohur temperaturat më të larta të regjistruara ditët e fundit. Në hije, termometri ka treguar deri edhe 38 gradë Celsius, por ditë edhe më të nxehta do të vinë. I gjithë rajoni detit Adriatik, Ballkanit Perëndimor dhe Italis, por jo vetëm, është përfshirë nga një valë të nxehtit me origjinë nga Afrika. Ndikimi i kësaj mase të nxehtë ajri afrikan është ndier deri dhe në Gjermani, ku janë regjistruar temperatura më të larta se normalja e stinës. Por ajo që ka sjell më shumë probleme duke rritur në vazhdimsi temperaturat është zgjatja e qëndrimit të kësaj mase ajri me origjinë nga Afrika mbi rajonin ton. Meteorologët parashikojnë që situata do të jetë e njëjtë edhe gjatë javës së ardhshme, madje mund të kemi temperatura edhe më të larta. Në fillim të javës që vjen në Kroaci pritet që termometri të tregojë deri në 40 gradë Celsius, një rekord ky për vendin ballkanik. Njëkohësisht temperatura shumë më të larta se sa normalja janë regjistruar edhe në Bosnjë, ndërkohë që pritshmëritë janë për të njëjtën gjendje edhe në ditët në vazhdim. Qyteti Durrësit nuk ka bërë përjashtim nga situata meteorologjike e krijuar duke bërë që në orët e mesditës të duket qartë se nxehti afrikani ka detyruar njerëzit që të struken në shtëpi apo të përpiqen të fshihen diellit nëpër hije apo pas ndonjë çadre. Ditët e fundit temperaturat janë luhatur nga 36 deri në 38 gradë Celsius, ndërkohë që parashikimet janë që nxehti mund të mbërrit deri edhe në 39 gradë Celsius. Zgjidhja vetëm mbetet shmangja rrezeve direkte të diellit në orët e mesditës, ndonse shumë e këshillueshme është qëndrimi në shtëpi. Meteorologët bëjnë të ditur se masat e ftohta të ajrit me origjinë nga veriu lëvizin me shpejtësi shumë të vogël, duke bërë që forca e tyre të bjerë gjatë rrugës. Vetëm fundi javës së ardhshme mund të sjellë një lloj thimi në nivelet normale të temperaturës për stinën e verës në rajonin ton. Padyshim që në kushtet e temperaturave kaq të larta, plazhi i Durrësit ka qenë sot destinacioni i parapëlqyer i shumë njerëzve. Plazhi më i madh i vendit ka pritur sot mijëra pushues, të cilët kishin ardhur në kërkim të freskisë që ofron uji i detit. Le të ndjekim vëzhgimin e përgatitur. Gjithmon për des, gjin, kam qënë fëmi, kur eshtar, ani e letre, lëshoja unë bida. Me do, ulltoja, si marinarët, zhda shurin, vjeja unë për brigjetar. Temperaturat e larta të kësaj të diele bën që shumë njerëz mezi ta presin atë e të ikin vapës duke ju drejtuar plazhit për të gjetur sado pak freski në bregdet. Plazhi i Durrësit sot ishte me të vërtet vendi ku njerëz të shumtë kishin vendosur të kalonin ditën në një mënyrë disi më ndryshe nga ditët e tjera të javës. Rrezet e diellit shndrisnin sikur më parë, por pranë detit forca e tyre dukej sikur ishte më e dobët dhe padyshim që në mendje të vinë vargjet e një poezie të të mirë njohurit Dritoroa Golli, të titulluar Plazhi. Që kjo hata e madhe që bëre o plazh, të gjithve robat, si fletët e pemve u ahoqe, i lela kuriq i shtrive në shesh pash më pash, dhe qet në skarën tënde të nxehti poqe. Kështu ishte plazhi i Durrësit sot, plot njerëz që ecnin, luanin, qëndronin në çadra, ndërkohë fëmijët krejt të shpenguar luanin pa fund, si kur e gjithë bota ishte e tyre. Plazhi e ka këtë veti, i bën njerëzit bashk, i bën të duken një lloj të pafuqishëm para diellit, i bën të përpiqen një lloj të freskohen në ujin e kripur të detit. Ndoshta një pjesë të mirë të këtyre njerëzve, dita e hënë do t'i kthejë tek rutina e tyre e përditshme, shtëpi, punë, punë, shtëpi. Megjithatë, fundjava tjetër vjen shumë shpejt dhe ata përsëri do të takohen në plazhin e Durrësit.
Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks këtë të diel kanë kremtuar rëndësinë e madhe të sinodit të katërt ekumenik në përcaktimin e të vërtetave të përjetshme të besimit të Krishterit, ndërkohë që kanë përkujtuar edhe kontributin e dhënë nga etërit pjesëmarrës në sinodin e katërt. Ndërkohë besimtarët e Krishterit katolik në këtë të diel kanë kujtuar me respekt kontributin e papërsëritshëm të Shën Apolinar të këti shenjtit të madhë që pa u lodhur për poshtë të ndimonte të sëmurët. Sot, besimtarët e Krishterë ortodoks kujtojnë vendimet dhe veprën e etërve të sinodit të katërt ikumenik, i cili u mblodh në vitin 451 në Halkidona të Azisë Vogël. Në të morën pjesë 600 etër. Mbledhja e etërve, diskutimi për çështje teologjike, dogmatike, liturgjikale e kanonike, është një veprim i cili tregon se kisha dhe besimtarët e saj përballen me devijimet e besimit, por janë përsëri besimtarët e kishës të përfaqësuar nga peshkopët, etrit e kishës, të cilët në ndritën dhe fuqinë e shpirtit të shenjtë shprehin drejt besimin e përjetuar. Etrit nuk ranë në kurthin e diskutimeve të panumërta, as të një neglizhencë ndaj të vërtetës, por me guximin që u jep shpirti i shenjtë, pohuan me forcë se Jezu Krishti është Perëndi, i bashkëqendshëm me Atin dhe në personin e tij gjenden natyra hyjnore dhe ajo njerëzore, të cilat nuk përzihen, nuk ndahen, nuk veçohen. Kështu, personi Jezu Krishtit është një pjesë e Trinisë së shenjtë dhe adhurohet bashkë me Atin dhe me shpirtin e shenjtë. Sinodi mori edhe vendime për funksionimin e drejt administrativ dhe moral të kishës së Krishtit. Kështu, etrit e sinodit të katërt ikumenik diskutuan dhe vendosën për të ruajtur të vërtetën, por që ajo të mbetet e pandryshueshme dhe pjesë aktive në botë. E vërteta për besimin e Krishter nuk është një formulim i ngurtë dhe i pajet, por ajo është jetë, sepse e vërteta është jetë. Kështu shprehet edhe Zoti Jezu Krisht. Unë jam udha, jeta dhe e vërteta. Pra etrit me vendimet e tyre na shpalosin të vërtetën, na shpalosin Jezu Krishtin, ashtu siç ai është, dhe njëkohësisht i ftojnë besimtarët ta adhurojnë atë ashtu siç ai është. Ndërkohë, besimtarët dhe Krishterë katolik mirëpresin me lutje ditën e Shën Apolinarit, një prej shenjtorëve më të hershëm të katolicizmit. Apolinari lindi në Antiok, në Siri, por udhëtimet e tij për përhapjen e besimit tek Krishti e sollën atë deri në Itali, ku dhe u bë peshkopi i parë i Ravenës, i emruar nga vetë Shën Pietri. Ai dhe besimtarët e parë të Krishterë në shekullin e parë pas Krishtit ishin gjithnjë objekt i persekutimeve, veçanërisht gjatë kohës së perandorit Vespasian. Të Krishterët e parë u përzuan në Ravenna, por Apolinari nuk arriti të largohej. Ushtarët romake zbuluan atë e pas torturave të shumta e vran. Apolinari u martirizua në mbrojtje të besimit të Krishti, duke u shndërruar më pas në shenjtin më të adhuruar të shumë rajoneve në Evropë. Shën Apolinari është shenjti mbrojtës i Emilia Romagnës në Itali, siç është edhe shenjti mbrojtës i disa prej qyteteve në Gjermani. Por ishin përpjekjet e tij të vazhdueshme për të kujdesur për të sëmurët që e bën atë të veçantë. Madje, kronikat e kohës dëshmojnë për disa mrekulli të tij në ndihmë të sëmurëve me epilepsi dhe reumatizëm. Për këtë arsye, besimtarët katolikë drejtohen Shën Apolinarit për t'u lehtësuar dhimbjet e këtyre sëmundjeve. Punimet për rikonstruksionin e urës hyrëse në qytetin e Lezhës janë ndërprerë duke sjell edhe frikën se kjo mund të ketë ndodhur për arsye politike. Punimet në urë kanë sjell shumë vështirësi për lëvizjen e njerëzve dhe automjeteve në qytet, duke bërë që njerëzit të kërkojnë përfundimin sa më të shpejtë rikonstruksionit. Ndërkohë pranë bashkisë së Lezhës mësohet se ndërprerja e punimeve ka ardhur nga akordimi i fondit në disa pjesë të një pasnjëshme dhe punimet do të rifillojnë në muajin gusht. Prej disa ditësh, punimet për rikonstruksionin e urës hyrëse të Lezhës janë ndërprerë. Lidhur me këtë çështje, zëvendës kryetari i bashkisë të Lezhës Pashkos Maqi është shprehur se ndërprerja e punimeve ka ardhur për arsye objektive, për shkak se ka mbaruar faza e parë e projektit, si dhe fondi akorduar për këtë fazë. Sipas tij, fondi i dytë, me një vlerë prej 91 milion lekësh të reja, i cili ka të bëjë me zgjerimin e urës, akomodimin, ndriçimin e tjerë, është hedhur në sistemin e prokurorimit dhe me 28 korrik, pritet që të prokurohet. Me qenë se gjatë tyre ditët mund ketë patur opinionet e ndryshme, hamënësi apo komente si mund vazhdoj, ku mund vazhdojmë dhe mund të vazhdojmë punimet dhe mund të deklarojmë një fakt. Punimet e urës janë ndërprerë për një arsye objektive.
fondi i garantuar me par, se bashkë me gjithë sheshin me qytetit, ka përfunduar, pra ka qenë një vlerë për 32 milion, ku ka patë punimet e pjeshme, dhe fondi dytë, i cili ka të bëjë me zgjerimin e urës, me akomodimin e saj, me dekorimin e plot dhe me ndryqimin, është një fond i dytë, i ardhur nga qeveria shqiptare, në vlerën prej 91 milion lekë të reja, i cili është hedhur në sistem të prekurimit, dhe me datë 28 të këti muaj, është dita e prekurimit të këti fondi. Pra punimet kanë përfunduar në fazën e parë, nuk janë ndërprerë për arsye as likuiditetit dhe as për mos zhvillim të mbetëshëm. Është vetëm arsyeja objektive, ndërprerje punimesh për arsye të përfundimit të financimit parë dhe në pritje për të përfunduar prekurimin e fondeve të tjera të ardhura. I pyetur nëse ndërprerja punimeve ka ardhur për shkak të ndryshimeve politike që janë bërë në Lezhë, Smaçi është shprehur se këto investime nuk kanë asnjë lidhje me politikën. Ai tha se kjo situatë ka ndodhur në një fazë të tillë që mund të sjellë keq kuptime, por që çështjet s'kan asnjë lidhje me njëra tjetrën. Absolutisht jo. Tu s'ka të bëj fare politika. Tu janë procedura ligjore që do zbatohen deri më një. Janë hedhë në sistem të prokurimit publik fondi përkatës, do të prokurohet. E keqja më e madhe këtu është sepse faza, momenti dhe periudha kur ne po bëjmë punime aty dhe kur ndodh kjo ndërprerje, është një periudhë kritike. Kjo është pjesa kryesore. Ndërkohë nën kryetari i bashkisë bën të ditur se punimet do të nisin me të njëjtin ritëm si më parë, nga mesi muajit gusht. Këto janë procedura ligjore që thashëm, me 28 të këtij muaj bëhet prokurimi i këtij fondi dhe ato vazhdojnë fazën e dokumentacionit të shpalljes së fituesit, lidhjes së kontratës, kështu që realisht vetëm nga gjysma e dytë e muajit gusht mund ta quajmë se rifillon puna po me ritmin e zakonshëm. Kanali i Klosit është i vetmi burimui për vaditjen e tokave bujqësore të zonës, por për një pjesë të fermerëve që tokat e tyre i kanë në anën tjetër të rrugës kombëtare, Burrel Klos kjo përbën problem pasi nuk kanë mundësi se si të marrin ujë. Zgjidhja që ato aplikojnë është derdhja ujit në rrugë, duke sjellë kështu të tjera probleme që pengojnë qarkullimin normal të automjeteve të shumta. Për këtë arsye të gjithë bëjnë thirrje që kjo pengesë të tejkalohet, por ndërhyrja vijon të vonojë. Shpesh herë është bërë problem mediatik ndërhyrja nga fermerët në veprën vaditëse të kanalit të Klosit, të cilët e lëshojnë ujin mes përmes rrugës nacionale për të kaluar në krahun tjetër ku kanë tokat. Në këtë mënyrë jo vetëm që shkatërohet pasnjë të drejtë asfalti mbi rrugën nacionale, por pengohet edhe qarkullimi në njërin krah i lëvizjeve të automjeteve, duke u bërë shkak për burime aksidentesh. Mosia është edhe mund të jetë burim aksidenti, ujti më gjatë, tani kjo është e patolerueshme. Ne paguim taksa të gjitha, por burim aksidenti është e sigurt. Duhet t'i shohim, por ja ujti a kthea për vaditje, por kur është rrugë asfalti do të jenë vun turbinat poshtë aty në asfalt. Që do të jenë marr masat më përpara që mos nodhin kjo gjatë tani, kjo ujti. Tani, thësira është e tjetëri, ujtë janë si për gjatës, tjetëri e ka tokën poshtë të tjetë, dytërimisht, ja që a banë tani, ja, përshkallmuat rrugët totalisht, dhe nëdhe dhe aksidenti tani, ja sa janë po gropa të dy, ujti, frenë në makina nuk ma në kohë në durë, prej lakshtirës, edhe, është bërim aksidenti, është tepër e saftë, e vërdet. Kush po pytë, po mirë këtë e vërë, s'kemi kontrole, s'kemi. Dhe të kemi kontrole rruga ura mori fund. Tu janë dhe gropat që janë mes gropat. Ske ku t'ish mangesh tani, gropa anë është kënë mes, ke gjitha ne. Po pa tjetër mund t'im burim aksidenti po. Të shi duhet me gjithë një zgjidhje, shu nuk lehen. Ujë në asfalt? Ujë në asfalt, prish asfaltin, gurët aty si shtatë dhe vetë burim aksidenti. Drejtuesit e mjeteve kërkojnë nga instancat përgjegjëse të marrin masa urgjente për situatën e krijuar dhe për të parandaluar aksidentet që mund të shkaktohen nga ndërhyrja e fermerëve për qëllim e vaditse mbi aksin e rrugës nacionale Burrel Klos. Poeti Matian Xhavit Gasa ka sjellë për lexuesit vëllimin e tij të tretë poetik të titulluar Të fala nga Londra. Ai jeton pikërisht në Londër, por muza e tij është padyshim vendlindja. Në këtë vëllim të ri me poezi mes rreshtave dallohet qartë edhe malli që ai ka për matin pas kaq vitesh jetë largëti.
Poeti i Xhavit Gasa, me origin nga fshati Zenisht i rrethit të Matit, por me banim të përkohshëm në Londër të Anglis, ndonëse në moshën 59 vjeçare, vazhdon të kaloroj me poezinë e tij në kohë e tej kohë, duke e befasuar lexuesin e saj. Pas dy vëllimeve poetike, Jehonat e dhimbjes në vitin 2009, Trokëllimat e poetit në vitin 2012, Gasa vjen edhe me original, me vëllimin e tretë poetik Të fala nga Londra. Por cila është tematika që ka rrokur ky libër? Të vëllim të tretë poetik, mendoj që gjithkush mund ta gjej veten e tij. Mund gjej veten e tij një emigrant, mund gjej veten e tyre nonat, mund gjej veten e tyre të rinjt, mund gjej veten e tyre edhe të përsekuturit politik. Por edhe poetët, por edhe kritikët dektarar që për mu janë doktori i çdo poeti. Ne jemi emigrant dhe ne jetojmë me Adeun, jetojmë me shokët, jetojmë me vendlinjen, me gjithë shka. Dhe një të falë nga Londra, mendoj se është një traditë e hershme e popullit shqiptar që fjalën të fala e ka pas në rëndë ditës. Të fala nga Londra ka brenda shumë mesazhe njerëzore, mallje dashurie, e mbi të gjitha fisnikërie, ku poeti Gasa me një zemër të çiltër e të madhe i fal edhe ata njerëz që e persekutuan në kohën e regjimit monist, atë dhe familjen e tij të shpallur kulake. Shkrimtari Namik Selmani, që është dhe redaktori librit Të fala nga Londra, shprehet në parathënje se poezia e Xhavit Gasës do të jetojë gjatë në kujtesën e lexuesve, pasi ajo është e sinqertë dhe i ka të qarta sinorët. Ndonëse jeton tashmë në Londër, poeti Gasa nuk i ka ndarë asnjëherë matin dhe vendlindjen e tij nga zemra dhe pena. Madje një tufë poezish, ai ja ka kushtuar jo vetëm nënës, babait, xhaxhait dhe mësuesit e tij Nazif Stavasani, por edhe artistëve matian, si Qamil Xhika, Nezir Neli e tjerë. Si mbyllje po ju servirim disa vargje të shkëputura nga poezia Të fala nga Londra, që i ka dhënë titullin gjithë vëllimit të tretë poetik të poetit Gasa. Të falat e mia për ju i thur me fjalë të ngrohta, sjell kartolin stolisur me bukuri të matit mbretëror, mbushur me mall të gjithë shqiptarëve nga Londra, brenda meje shpërthejnë si dasëm me fllat pranveror. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Porti Bari do të jetë tani një ndër portet më të sigurta në Europë sa i përket masave për të parandaluar trafiqet e paligjshme. Në këtë port është instaluar e para pajisje në Europë, e cila do të skanojë ngarkesat me mall me qëllimin për të zbuluar praninë e armëve apo edhe të emigrantëve klandestin. Frika nga akte terroriste ka bërë që qeveria italiane të shtojë shpenzimet për rritjen e masave të sigurisë edhe në porte. Porti i Bari do të jetë tani porti i parë në Evropë që do të aplikojë skanimin e ngarkesave me mall dhe të automjeteve për të identifikuar emigrantët klandestin dhe armët të cilat mund të tentohen për të futur kontraband apo për të trafikuar drejt vendeve të tjera. Stacioni i policisë së shtetit në portin e Barit në Itali ka marrë në administrim të parën aparaturë skanimi e cila bën dallimin mes trupave organik dhe inorganik, ndërkohë që ndanë edhe trupat inorganik sipas përbërjes. Në këtë mënyrë, përmes kësaj aparature, autoritetet do t'je në gjendje të dalojnë brenda një ngarkese nëse ka ose jo të fshehur njerëz apo armë. Në një kohë ku rreziku i akteve terroriste në Evropë është gjithnjë në rritje, kontrolli i pikave të hyrjes në territorin evropian mbetet shumë i rëndësishëm. Një standard i tillë kontrolli aplikohet në aeroporte, standard ky që u vendos me njëherë pas akteve terroriste të 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara. Por vitet e fundit, për shkak edhe të rritjes së nivelit të përdorimit nga udhëtarët edhe të porteve, Bashkimi Evropian ka vendosur që të tilla standarde të larta sigurie dhe kontrolli të aplikohen edhe në pikat e tjera të hyrjes. Për këtë arsye, qeveria italiane ka aprovuar programin për pajisjen e të gjitha porteve me aparatura të tilla skanimi dhe i pari që e ka përfituar një të tillë ka qenë porti i Barit. Kompania amerikane Rapiscan ka furnizuar policinë e shtetit në Itali me të parën aparaturë të tillë në Evropë. Qëllimi i përdorimit të saj është kontrolli i mallrave, të cilat janë të paketuara dhe të mbyllura në kontejnerë të mëdhenj, duke e bërë kështu të pamundur kalimin nëpër skanerat e autoriteteve doganore.
Në këtë mënyrë, krahas kontrollit të udhëtarëve dhe skanimit të bagazheve të tyre të dorës, edhe mallrat e tjerë të mbyllura që mund të transportohen me traget apo anije, do të kalojnë në filtrin e kontrollit për të parandaluar trafiqet e paligjshme. Greqia është të përfshirë nga zjarret si pasojë temperaturave shumë të larta që prej ditës tashmë mbizotrojnë në vend. Zjarfiksit kanë ndërhyrë në më shumë se 80 vatra zjarri, ndërkohë që u kanë bërë thirrje njerëzve që të tregojnë të kujdesshëm kur ndezin zjarr në zonat e pëlzuara. Zjarri në afërsi të Athinës ka qenë më i rrezikshëm deri tani, duke detyruar autoritetet që të urdhërojnë deri edhe evakuimin e disa shtëpive. Autoritetet greke kanë arrestuar 2 persona ndërkohë që kanë arritur të vënë nën kontroll zjarret që përfshijnë kodrat përreth Athinës. Dy të arrestuarit, një shtetas grek dhe një bulgar, akuzohen për zjarrvënie. Megjithatë, mediat greke kanë raportuar se nga hetimet e deritanishme ka rezultuar se zjarrvënia nuk ka qenë e qëllimshme. Dy të arrestuarit ishin duke pastruar kosheret e bletëve dhe zjarri që përdoret për të krijuar tymin që largon bletët kishte dalë jashtë kontrollit. Gjatë gjithë së shtunës dhe ditës së sotme, zjarfiksit me ndihmën edhe të popullsisë lokale kanë luftuar me flakët në përpjekje për të izoluar vatrat e zjarrit që ai të mos përhapej edhe më tepër. Megjithatë, flakët arritën deri pranë zonave rezidenciale, duke detyruar autoritetet të urdhërojnë evakuimin e përkohshëm të tyre. Por zjarri që ra në kodrat përreth Athinës nuk ka qenë i vetmi. Për 2 ditë me radhë, për shkak të temperaturave të larta, të cilat vazhdojnë prej kohësh, rastet e shpërthimit të zjarreve kanë qenë të vazhdueshme. Deri në këtë moment, zjarfiksit në të gjithë Greqinë kanë identifikuar dhe janë duke u përpjekur të shuajnë më shumë se 80 zjarre të ndryshme. Rajoni i gadishullit të Peloponezit është goditur me rënë nga zjarret, pasoi kjo edhe e valës së të nxehtit. Deri tani nuk janë regjistruar raste të zjarrvënies së qëllimshme. Megjithatë, autoritetet i kanë bërë thirrje publikut që të tregohet i kujdesshëm në përdorimin e zjarrit në zonat e pyllzuara, pasi për shkak të thatësirës dhe vapës, përhapja e tij mund të jetë e shpejtë. Për shuarjen e zjarreve janë mobilizuar zjarfikës nga gjithë vendi, duke përdorur këtu deri dhe helikopter të forcave të armatosura. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139 si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.